Fitoret e kandidatëve pro Trump në shtetet blu kërcenojnë shpresat e gjopis në nëndorë, thuet në disa komente. Republikanët kanë gjithu sukses në pasionët demokrate si në Maryland dhe Massachusetts, ku kanë prajqitur kandidat moderuar që mund të të reqin votusin në të dyja partit, me demokrate që po bërpallën me erat të kunder të akte vit, republikanët kishen shpresuar se strategia mund të shpërblej për sëri, për votusit republikanë kanë mëruar besnik të ish president Donald Trump në disa shtetet demokratike duke përfshirë me Erlendin dhe Konektikatin, duke i për shanset e gjopis për fituar ato gara sjetore të përgjishme edhe më të gjata. Massachusetts do të përbahat me testin e vetë muaj në ashëm, nësa votuset e gjopis vendosin në disë një konservatorit në bështetu nga Trump dhe republikani më të moderuar për kandidatin për guvernator partisë nuk mund të vazhdoj, tha ishtë deputeti ishtë edhe bashkuar të konektikat të Christopher Shays, një republikan e moderuar të kritikit Trumpit duke e referuar republikanve që nështë gjohë në kandidatët për po Trump. Një nga gjërat që do të ndodhë është se shumë nga kandidatët të Trumpit që fituan zjedhet para prake, do të mbasen zjedhet e përgjishme. Ka shumë republikanë pa kënachur që mbajnë posin tani dhe cilët besojnë se senati është në rezik për qëndruar demokratë.